In Dallas, Texas, three shots were fired at President Kennedy's motorcade in downtown Dallas. John Kennedy ishte presidenti 35 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i cili u vra në një atentat me dy plumba, një në kokë dhe një plumb në qafë. Pikërisht me 22 nëntor të vitit 1963, gjatë një vizite në Dallas, Texas. Por kush e vrau John Kennedy? KGB-ja ruse apo CIA amerikane? Misteri ende vazhdon. Kennedy ishte presidenti i ndryshimit dhe i shpresës. Vrasja e tij tronditi gjithë botën dhe kjo ishte era e parë që një president amerikan humbte jetën nga plumbi i një vrasësi. Përpara se të fillojmë, nëse je rinë në kanalin ton, ju ftojmë të abonoheni, duke klikuar butonin e kuq subscribe, me qëllim që të mos humbisni asnjë nga videot tona. Këtu ka gjithmonë vend për një më shumë. Kjo video është për ty, kështu që abonohu në kanalin ton, është falas, nuk të vjen më kjo mundësi. Në 22 nëntor 1963, kolona me presidentin e Shteteve të Bashkuara John Kennedy ju afrua udhëkryqit të rrugës Elm dhe Hudson në Dallas të Texasit, pranë ndërtesës së një biblioteke. Nga automobili, Kennedy dhe bashortja e tij buzqeshnin dhe i përshëndetnin qytetarët e shumtë. Për atyre ishte ulur guvernatori i Texasit, John Connolly dhe gruaja e tij. Ajo që ndodhi më pas e ndryshoi historinë që deri sot ka mbetur mister. Kennedy u qellua dy herë në kokë, nga mbrapa dhe përpara. Vrasja e tij tronditi gjithë botën dhe kjo ishte era e parë që një president amerikan humbte jetën nga plumbi një vrasësi. Por kush e donte të vdekur Kennedyn? Intrigat e fanatikëve të Kubës, CIA apo shërbime sovjetike? A ishte vërtet Oswald vrasësi i tij, apo ishte thjesht një kok turku, siç e quajti ai veten përpara kamerave? Ka ardhur momenti që të hidhet dritë mbi këto mistere. Zyrtarisht e konfirmuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Oswaldi ishte vrasësi i vetëm. Por gjithmonë edhe sot e kësaj dite, ai thuhet se u përdor nga CIA ose KGB. Dyshuesit kërkojnë të analizojnë historitë e çuditshme që shfaqen. E pamundur t'i besosh versionit zyrtar, sipas të cilit, në vitin 1964, i ashtu quajturi Komisioni Warren, i ngritur për të hetuar vrasjen, arriti në përfundimin se Kennedy u vra nga një ujk i vetmuar, një në punës civil si Oswald. Për të thënë me një fjali, është ende e pasgjidhur se kush e vrau presidentin amerikan John Kennedy. Është e çuditshme të mendosh, por askush nuk e di planin e sakt dhe komplotin aktual që fshihet pas një prej vrasjeve më famkeqe në historinë amerikane. Por ç'të themi për ata dy persona misterioz që ishin të pranishëm gjatë vrasjes dhe nuk u identifikuan kur nga hetuesit amerikan? Zonja gjyshe dhe njeriu me çadër janë dy personat e dyshimt që ishin të pranishëm gjatë vrasjes së presidentit John Kennedy në vitin 1963. Ka një numër spekulimesh dhe teorish konspirative prapa këtij atentati historik, por këto dy figura misterioze kanë qenë gjithmonë në qendër të gjithçkaje në këtë rast. Fatkeqësisht, përkundër shumë përpjekjeve, këta dy persona të panjohur nuk janë identifikuar kur. Prandaj, rasti i famkeq i vrasjes së John Kennedy ka mbetur ende i pasgjitur. Vrasja e John Kennedy e vitit 1963 krijoi shumë teori konspirative dhe një nga detajet më misterioze të kësaj ngjarjeje është prania e një gruaje të panjohur e quajtur Zonja Gjyshe. Kjo grua me palto dhe syze dielli u pa në një mori fotografish, për më tepër, ato tregojnë se ajo kishte një aparat fotografik dhe ajo po filmonte atë që po ndodhte. FBI u përpoq ta gjente dhe të përcaktonte identitetin e saj, por pa sukses. FBI gjeti shumë foto të saj, por megjithatë askush nuk mund ta identifikonte atë. Ajo mbeti një mister. Nofka e saj lindi nga shamia që mbante, e cila ishte e ngjashme me shamit që mbajnë gratë e moshuara. Zonja Gjyshe u pa nga dëshmitarët okular duke mbajtur një aparat fotografik dhe u pa gjithashtu të shkrepte foto në momentin e vrasjes. Por shamia në kokë dhe aparati që mbante për para fytyrës për të shkrepur foto e bën të pamundur identifikimin e saj. Pas të shtënave, ajo kaloi rrugën dhe u bashkua me turmën që vrapua në park.
Ajo është parë për herë të fundit në fotografi, duke ecur në lindje të Elm Street. Pas kësaj, shumë kanë pretenduar të identifikojnë zonjën gjyshe, por nuk ja kanë dalë. Ajo ngeli zonja gjyshe si një nga misteret e famshme të pasgjidhura në histori. Misteri njeriut me çadër. Vijon të mbetet një misteri pasgjidhur, burri me çadër në mes të ditës me diell. Njeriu me çadër është një emër i dhënë një figure të panjohur që shfaqet në momentin e vrasjes së ish presidentit John Kennedy. Në disa fotografi të lidhura me vrasjen e ish presidentit amerikan, shihet momenti kur burri ngren çadrën në momentin që limuzina e Kennedy-t po afrohej. Kur makina ngadalëson, ai e ul çadrën dhe më pas dëgjohet një shtën. Është përshkruar si një person i veshur me një lloj uniforme policie. Lëvizjet dhe njeriu me çadër janë çuditshme, si nëpër filma që merre me teori komploti. Pas analizimit të fotografisë të njeriu me çadër, disa studiues kanë teorizuar se figura në foto është një snajper që gjuan drejt presidentit. Teoria tjetër është se njeriu me çadër ishte një amerikan me origjinë nga Kuba, Manuel Artime. Ai kishte vdekur në mënyrë misterioze në vitin 1977, në një kohë kur bordi për atentatin kishte hapur hetimet për njeriu me çadër. Lee Harvey Oswald. A e vrau ai vërtet presidentin John Kennedy? Një person tjetër, emri të cilit lidhet dukshëm me vrasjen tragjike të presidentit John Kennedy, është Lee Harvey Oswald, i akuzuar i kryesor për rastin e vrasjes. Oswald ishte një amerikan komunist, i cili supozohet të ketë vrarë presidentin e Shteteve të Bashkuara me 22 nëntor 1963. Ai jetoi 3 vjet në Bashkimin Sovjetik, për të kthyer në 1962 në Shtetet e Bashkuara me gruan e tij ruse dhe përfundimisht u vendos në Dallas. Pesëtimet e qeverisë arritën në përfundimin se Oswald qelloi dhe vrau Kennedyn nga kati 6 i bibliotekës të Texasit, ndërsa presidenti udhëtonte me autokolon në sheshin e Dallasit. 5 minuta më vonë, Oswald u arrestua pasi ishte përpjekur të hynte me dhunë në bibliotekë. Policia më pas, në katin e 6 të bibliotekës, zbuloi pushkën që ishte përdorur për vrasjen e Kennedyt. U dëshmua se Oswald e kishte blerë përmes postës, dhe pushka mbante shenjat e gishtrinjve të tij. Oswald përfundimisht u akuzua për vrasjen e Kennedyt. Por ai mohoi akuzat, duke deklaruar se nuk kishte asgjë më shumë se sa një kokë turku. Pas arrestimit, në pyetjen e gazetarëve nëse ai e vrau presidentin, Oswald tha: "Nuk e kam vrarë unë." Historia e tij përmban shumë enigma supozime për lidhjet e tij me kubanezët, rusët dhe mafien. Por a veproja i vetëm, apo ishte pjesë në një komploti të organizuar? Ndoshta këtë e dinte vetëm ai. Sepse 2 ditë më vonë, ndërsa po transferohej nga aresti, zëri i tij u heshtë përgjithmonë. Lee Oswaldin e vran. Si pasoj, ai nuk u ndoq penalisht. Ngjarja u regjistrua drejt për drejt nga televizionet amerikane, para se të gjykohej. Ndërsa policia po i dërgonte Oswaldin në një burg të rrethinës, në mesin e gazetarëve dhe policëve, ati u afrua Jack Ruby dhe i qelloi për vdekje, duke shtuar akoma më shumë misteret rreth vrasjes së presidentit amerikan. Ngjarja u dëshmua nga milion amerikan që po e shikonin në televizor. Ruby, një figurë e panjohur nga Chicago, u dënua për vrasjen në vitin 1964. Vetë ky i fundit vdiq nga kanceri, para se të dilte në gjyq. Në shtator 1964, Komisioni Warren arriti në përfundimin se Oswald veproi vetëm kur vrau Kennedyn, duke qelluar 3 herë nga biblioteka e Texasit. Por ata nuk nxorën një shpjegim të qartë se pse Oswald vrau presidentin John Kennedy. Shumicën e kohës, qeveria amerikane është përpjekur të mbuloj disa dokumente të rëndësishme të lidhura me këtë rast dhe shumë përfundime janë bërë me nxitim. Prandaj, në realitet, shumica e njerëzve nuk i kanë pranuar konkluzionet e qeverisë dhe kanë propozuar disa teori të tjera, të tilla që Oswald ka qenë pjesë e një komploti dhe ka bashkëpunuar me të tjerët, ose nuk ishte përfshirë fare dhe ishte bërë kokë turku. Misteri prapa erdhë sekurt. Oswald nuk ishte një qitës i mirë. Ai nuk do të mund të bënte vrasje nga ajo largësi me një makinë lëvizje dhe me një pushkë të tillë.
Sipas hetimeve të zhvilluara midis viteve 1963 dhe 1964, Kennedy u godit nga një sniper. Ky konkluzion ka hasur fillimisht një mbështetje të gjerë nga ana e publikut amerikan, bazuar pjesërisht mbi prova akustike, CIA hipotezoi se kishte pasur 4 të shtëna, prej të cilave 3 nga ana e Oswald dhe një ndoshta nga një sniper tjetër. Pavarësisht hetimeve dhe analizave të ndryshme, deri tani askush nuk ka mundur ta shuaj kurreshtjen mbi vrasjen, por nuk e kemi hedhur poshtë mundësinë e pranisë në atentat të një qitësi të dytë. Disa zëra thonë se është vrarë nga zvendës presidenti që kërkonte t'i zinte vendin. Sipas përfundimeve që arrihen përmes analizës sonë, rezulton se copëzat e plumbave mund të vinë nga tre plumba të ndryshëm. Një u quajt plumbi art, i cili shpoi presidentin tej për tej dhe goditi në krahror nën presidentin Lyndon Johnson. Lajmi për vdekjen e Kennedy u konfirmua nga spitali Dallasit, madje pikërisht në ditën kur u dha ky lajm. Nën presidenti Lyndon Johnson bëri betimin si presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Por pse vazhdojnë të jenë mister autorët? A u vrahen nga CIA? E dim se kishte shumë njerëz në CIA që urenin Kennedy-n. Pas dështimit të CIA-s për të vrarë Fidel Castro në Kubë, Kennedy tha se do ta bënte CIA-n një micop. Ai e largoi drejtorin e CIA-s, Alan Dulles, dhe dy udhëheqës të lartë. Mund kishte motive edhe nga kubanezët, sepse Kennedy ishte ndërlidhur në operacionin për rëzimin e Fidel Castros. Kishte njerëz që besonin që qeveria fshehu faktet, por edhe njerëz që besojnë se çdo gjë që qeveria thotë është gënjeshtër. Shumë ende akuzojnë në median se nuk ja doli të zbuloj të vërtetën. Fidel Castro ishte në dijenit atentatin ndaj presidentit amerikan John Kennedy, një prej ngjarjeve më misterioze në historinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe botës. Zyrtarisht, Castro është pastruar nga çdo akuzë që e përfshinte atë në vrasje. Hetimet dolën në përfundimin se Oswald, një simpatizant komunist, veproi i vetëm. Por, një ish antar i CIA-s thotë se kishte prova që Castro ishte në dieni për vrasjen që do të ndodhte. Mëngjesin e 22 nëntorit të vitit 1963, Castro urdhëroi një prej zyrtarëve të lartë të shërbimeve sekrete në Havanë të ndalonte çdo komunikim në radio të paspecifikuar dhe të përqendrohej në atë detajin e vogël, atje në Texas. 4 orë më vonë u mësua lajmi se Kennedy kishte vdekur. Ka të ngjarë që ne kur nuk do t'a dim me siguri se kush e vrau presidentin John Kennedy, ose pse Oswald e troqi këmbëzën atë ditë fatale në nëntor të vitit 1963. Por qeveria amerikane ka një përgjegjësi për të kryer një hetim të thelluar përsëri dhe për të deklasifikuar të gjitha dokumentat në mënyrë që publiku të vendosë vetë. Duket se misteri vrasjes së presidentit amerikan do të ngacmojë përjetësisht mendjet tona. Megjithse ka kaluar 59 vjet nga atentati i famshëm dhe mbi të janë shqyrtuar një mori versionesh, janë kryer një pafundësi hetimesh dhe janë shkruar një pafundësi librash e artikujsh, asnjë prej tyre nuk arrin të shuaj tërësisht kurreshtjen e publikut. O ju, çfarë mendoni për këtë histori? Kush e donte të vdekur presidentin Kennedy? Na e bëni me dije në komentet më poshtë. Kujdesuni për veten. Na jepni një like për të video dhe klikoni butonin subscribe, por mos harroni të klikoni ikonën e zilës që të njoftoheni të parët për video tona të reja. Ne ju premtojmë se do të jetë vërtet një eksperiencë mrekullueshme. Shumë video të tjera interesante janë duke u punuar. Tregojuni miqve tuaj për ne, këtu ka gjithmonë vend për një më shumë. Dëgjohemi në videon tjetër.